Mirë mëngjesi dhe përshëndetje për gjithë shikuesit të Radio Televizionit të Kosovës. U takuam sot sërish në këtë ditë vikendit, ditë të shtunë, një ditë mjaft e bukur, meqense pavarësisht që jemi në stinën e dimrit, kur janë temperaturat e larta, e kemi 20 diellit, sigurisht që njihemi pak më mirë. E sidomos që e kemi pas një festë shumë të rëndësishme, pavarësin të cilën e kemi festuar e me këtë 17 shkurt pavarësisht të masave që kanë qenë dhe na kanë lodhë këto vite, sigurisht që kjo datë për neve, për gjithë shqiptarët, ku do që janë në përbot, na bon monite për mirë, kështu që përshfrytëzoj rastin, nga zemrat, ja uroj gjithë shqiptarëve, s'pari urime 17 shkurtin, e pritshëm këtë fest edhe në kushte më të mira, pafshim Kosovën edhe më mirë se sot që është, po sigurisht që gjdo herë jemi të knaqur me qenë se vazhdimisht sportistët tonë, artistët tonë në skenën ndërkombëtare, po në e zbardhin fytyrën edhe po na bojnë më shumë krenar, kështu duke i treguar botës për një shtet kaq të vogël, kaq të ri dhe për arritjet kaq të mëdha që i ka ky shtet. Sot, në emisionin dy dit, i kam disa letra nga Pekini, po sigurisht që këto letra nuk kanë ardhë vetë, kanë ardhë me presidentin e Komitetit Olimpik të Kosovës, zotri Ismet Krasniqin. Mirë më nxezi ndëruar, mirë se ardhët. Mirë më nxezi, mirë si gjethëm. Êshtë knaci, sot të kem studio me qenë se keni ardhë nga një rrugë e largët, dhe të falenderoj shumë nga zemra që jeni sot pjesë e emisionit dytë. Ishte knasia ime, ja. Faleminderit shumë. Zotëri Ismet, të flasim më pari për këto letra, me qenë se mund të kemi mjaft interesante, sepse zhvillimi i teknologjisë viteve të fundit na ka bo pak, na ka lënë si për tacë të shkruajmë letra me dorë dhe me laps, dhe i përdorim telefonat, e-mailat të ndryshme, për falenderime të ndryshme, por ju erdhët me disa letra dhe disa shkrime në këto letra. Po, si që patë, këtë në dy letra prej dy vajzave të cilat kemi pasë gjatë gjithë kohës për cilje Komiteti Olimpik i Kosovës, cilat nga kam supportu me informacione, me utime, nga kam marë prioritet, nga kam qënë për evente të ndryshme, ku kemi pasë garus tonë në gara, kështu që besoj që këtë letra kanë dëshmu që ato e nda shumë të knashu me neve, edhe në fakt edhe njemi kemi qenë të knaqë shumë me ato vajza, sepse vërtet e kanë bo një punë shumë të mirë edhe në kanë përkrat gjatë gjithë kohës, edhe kemi pas vërtet ndim të madhe, sepse Kina një shteti madhe dhe normal që ato në kanë supportu për gjithë event, së kemi pas këtë brengë se ku përshkojmë edhe në sa ora përshkojmë, gjithmonë në kanë ejtë gati me kohë, kur njëherë nuk jemë vënu, kur kanë arë me kohë, gjithmonë para kohës. Si duket sistemi ty në komunist e bandë vetën, sepse i kanë qenë shumë precis, jo vetëm këto vajzat që ne i kemi pasu, su besoj që krejt vullnetarët edhe vullnetarë që ka qenë të aktivizum në lorat olimpike, dimlora në Pekin, e kanë krytë dytyrën në mjërën më të mirë të mërshme. Unë personalisht si kryetari Komitetit Olimpik, kom qenë i befasum me gjithë organizimin që kanë bo. Nuk po muna me anashkalu këtë pjesë letra është në gjuhën Shqipe, po po vrejtë që është përkthy në Google, kështë që po kom qafë me ledzu shpejt që të pjesë të nderuar Ismet Krasniqi, Genti dhe Besim Haliti. Jam mirë që ju njohëm. Na vjen keq për shkak të COVID-19, nuk mund të vizitoni atrakcionet e famshme në Pekin, kur të vini në Kinë. Pasi të përfundoj epidemia, nëse ka një shans për të ardhur në Pekin, do të doja t'ju qoja në për Pekin për të përjetuar historinë e lashtë të këti qytete. Për fatë keqë, vërtet, jo vetëm Kosova, mi për gjitha shtetit, ka qenë regull i organizatorit nga Kina, që përshkak pandemisë kuptohet, kanë qenë levizet shumë të kofizume, pra prej hotelit në vendet e garave, në eventet të ndryshme, edhe kjo ka qenë tëra. Së kemi pas mundësi të dalim apo të shëtitin në për qytet. Êshtë kjo pak e mërzit shumë me qenë se gjitha e rrugë që bëhet zakonisht e shfrytëzojnë rastin gjithë për ta vizituar qytetin, atrakcionit të ndryshme? Êshtë e vërtet, po me të thanë të vërtetën, na kemi qenë qasë shumë të organizuar, sepse qëllimi i Komitetit Olimpik edhe imi personalisht si kryetari i Komitetit Olimpik, ka qenë që të kemë takime me gjithë krerët e shteteve të ndryshme nga komitetet ndryshme ndërkombëtare, edhe këtë kemi bërë me takime të ndryshme, me shtete shumë të fuqishme. A mund t'i përmendim disa takime ose ndo një biseda? Si Anglia, Gjermania, Belgjika, shumë shtetet ndryshme, Slovakia, Qekia, Hungaria e të tjera. Shumë shtetet tjera. Mande edhe me krerët e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar,
me punëtorët e stafin e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, që kemi bisedu shumë lidhje me ndihmën që na bën Kosovës edhe projektet tona të ardhme që i kemi, që na suportojnë, sepse ata janë të bënë një support shumë të madh për Komitetin Olimpik të Kosovës, mi po ne kemi synim që edhe më shumë të thithim jetën nga kjo organizatë ndërkombëtare, sepse kemi nevojë dhe kemi aspirata që sa më shumë projekte të marim nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar e të arrisim sa më shumë buxhetin e Komitetit Olimpik të Kosovës. Definitivisht, zotëri Ismet, kur komunikoni këtë pjesën e pritjes organizatorëve në këtë rast, e kam një parandjenjë, një bindje që e ka një simpati ndaj shtetit të Kosovës? Kina është një shtet shumë i madhë. Ndoshta shumica tyra as nuk e din ku është Kosova. Mirë po, vetë pjesmarja Kosovës në Kinë, në këto lojra, e tregon edhe njëherë fuqinë e madhe të sportit në diplomacinë e një shteti. E pikërisht këtë në Kosovë, sepse Kosova ka nevojë, sepse jemi shtet i ri dhe ta promovojmë Kosovën në mënyrë më të mirë të mundshme. Këtë e kemi bërë, sepse si që kemi pa dhe ju në hapjen, në ceremoninë e hapjes të lojrave olimpike dimërore në Pekin, Kosova ka defilu në atë stadionin tepër të bukur në Pekin, dhe me flamurin e Kosovës, u përmen Kosova, kur ka dalë në parakalim, edhe si që besoj që kemi pa dhe ju, aty ka qenë prezent kryetari i shtetit të Kinës, ka qenë kryetari i Rusisë, Putini, mirë po edhe Vučić nga Serbia. Të tre këta e kam pa flamurin duke defilu të Kosovës, edhe u përmen emri Kosovës. Besoj që forcë me e madhe se sportin në kësi raste, besoj që nuk ka, sepse atë që e bën sporti, nuk dhe të mund me bo politikë asë njëherë. Definitivisht, po besoj që Vučić tashmë e ka marrë një përgjigje sa i përket dyshimit të ti për shtetin e Kosovës. Muna me paramendu që kanë ndje ata për Kosovën, për dhe që fanë dinat mira kemi pas na, kërë kemi pa Kosovën, të defilu para krejt botës. Definitivisht. Zotëri Ismet, si ishin pritjet e juaja para se të shkoni në Pekin, se sigurisht po flasim për një sport i cili është mjafti kushtueshëm dhe përderi sa e kisha dhe Kianën në studio të regante sa e vështirë ishte organizimi gjithë sponsorëve dhe ta bëjat për kushtimin maksimal për ushtrimet që jesh dosht t'i bënte. Po filloj se ne jemi prapë komiteti ri, komiteti olimpik Kosovës shumë i ri, shteti Kosovës djetë është 14 vjetori i shtetit tonë, një shtetë shumë i ri për këtë botën, mirë po sukseset nuk përna mungojnë. Po vetë fakti që si në lojrat olimpike verore që kemi marë pjesë më spari, me 6 garus, mandej në Tokio me 12 garus, edhe tash në Pekin me 2 garus në lojrat olimpike dimërore, kurse në 2018 në Pyeongchang të Kinës kemi marë pjesë vetëm me 1 garus me Albin Tahirin, kurse tash kemi 2 garus. Kështë që përshiket progresi i Komitetit Olimpik të Kosovës edhe vetë sportistëve tonë që gjdo event të tjilë, gjdo lojra olimpike të ashme për dyfishojmë numrin, si në lojrat olimpike verore, ashtu në lojrat olimpike dimërore. Besoj që në Paris të kemi dyfishin e lojrave e garuzin e lojrat olimpike Paris 2024, mirë po edhe dyfishin apo edhe më shumë në lojrat që dhe të jenë 2026 në lojrat dimërore në Itali. Kjo është suksesi jonë, besoj që po bëhet një punë shumë e madhe, besoj që edhe shteti tash e ka kuptuar rëndësinë e sportit, sepse me e përmend edhe më herët që sporti pra bën krenar, edhe kjo është qëllimi jonë, sepse kemi nevojë që këtë popull ta gëzoj me diçka, e pse jo me sport, me muzikë, me kulturë që përmend më herët. Me sport, me muzikë, me art po na don. Diçka në politikë këna, zotëri Ismet, s'është që po gëzojmë shumë sidomos kohët fundit në krizat cilat po kalonit gjithë bota, në krizat si ekonomike, ashtu dhe sociale. Të flasim pak për garuësit për Albinin, një djalosh nga Kosova. Albini është një djalosh nga Kosova i cili jetë... Tashmë, kur po flasim për Albinin, Albini jeton në një shtet tjetër, vepron atje sigurisht që kushtet e jetesës i ka shumë të mira, dhe kjo mundëson edhe ushtrimet dhe përgaditjet, kër e dim që sporti i skimit është mjafti kushtueshëm. A mendoni që në Kosovë ka mjaft njerës të talentum të cilët shkaku i kushteve, ndoshta nuk mund të garojnë? Po vetë faktë që jemi më pak se 2 milion banorë në Kosovë dhe kemi të rezultate, të regën që kemi një tradit, të jemi kështu, kemi edhe një të lindën në sport, që
vërtet kjo rini vetëm don kushte sepse qëllimin ja rin secili. Sa i përket skijimit, kushtet i kemi shumë dopta diet bezovita në çfarë gjendje është. Mirë po besoj që në të ardhmen nëse bëhet një ndryshim edhe aktivizohen gjithë ato pista që i kemi në Brezovicë, edhe punohet në ato, besoj që do dalin nga rrugë shumë të mirë dhe tri. Edhe do të na përfaqësojnë në mënyrë më të mirë të mundshme, sepse kemi talent, edhe kemi një rini shumë të shëndosh, edhe kanë guximin, se duhet të pas edhe guximin. Unë personalisht sekretar Komitetit Olimpik, skijimi si sport e kam pa, mirë po tash në Pekin, ju më njëftu shumë afell. Edhe e kam pa që e vërtetën që sport shumë i rrezikshëm, edhe nuk mund gjithkush me bo. Me ka në ato staza krejt akull, që të them akulli si beton i fort, lëndimit kanë qenë jashtëzakonisht të mëdha, janë shumë sportista dhe kanë thyrë, ndoshta keni pa në televizor, kamën e kanë pas lëndime të forta, mirë po ajo është sporti, se cilë sporti ka rrezikët e veta. Po pyes tash nga kurreshtja, ashtu i kanë bërë stazat? Ashtu janë bazë të normave, duhet pa tjetër. Çdo nat i kanë injektuar me ujë, kanë bërë akull. Wow. Është obligative që në akull. Sigurisht. Keni ndonjë rast për ta kujtuar nga Pekini, ndonjë moment të veçantë të cilin kishe pas dëshirë ta ndosh me shikuesit? Po, momenti, ka pas shumë momente, mirë po një për tyre është mas pari prezentimi i Kosovës në hapin ceremonisë që përmena më herët në ceremonisë. Kemi nga Kina, kështë që pse jo me një rrugë dhe dy punë. Po, kjo është qëllimi jonë, ta më promovojmë shtetin tonë në njërë më të mirë të mërshme. Nuk kemi pas asë një vreti nga organizatori, edhe në funda kanë falemderu edhe kërimi përshëndet me ta. Imi nda dy ekipi, ekipi pari imi arë para dy dite, kurse dje ka arë dhe ekipi i fundit, Garuste dhe treneri edhe shefi misionit cili ka qenë atje, për të cilët i falemderoj se kanë bo një pun të shkëllqyshme, edhe shefi misionit edhe treneri, edhe Garuste kanë qenë të mrekullushëm, kështë që ne kemi kalu shumë mirë, përveç garës, kuptohet Komitetit Olimpik si tregova ka pas takime shumë të rëndësishme, me krerë shumë të lartë, edhe kemi bo një rjetë shumë të mirë edhe me Komitetit Olimpik të shtetëve më të majë të temi kështu botërore. Që po shpresoj që njëtarë me shumë të afer të gjitha këto shtetve që i falem që veç ju ka Romu të aku dhe me njëftu ata njerës me shtetën e Kosovës, ta jepe një përgjigje pozitive mu për Kosovën, se kaluan sa e sa vite dhe akuma po presim për njohje sa më shumë të shteteve në anën banë botës. Të themi pak të sportet tjera, me qenë se lojmet e fundit, po besoj që ja kanë shtu një kuriozitet gjithë njerëzve, pjesëmarrësve, sa e ka rritë rëndësinë e kushteve cilat po duhet t'ju sigurohen, sidomos institucionet e Kosovës të bëjnë diçka më shumë për sportin e Kosovës. Po, s'po flasim vetëm për judo, për... Po, në përgjithësi. Po, nuk me thonë që shteti Kosovës nuk bën për sportin, sepse bën Ministria për Kulturën dhe Sport e bën maksimumin që ndihmon gjitha sporteve me mundësitë e tyre që i kanë. Mirë po ne jemi me Ministrin Harullat Çeku gjithmonë në bisedime të shumë të ngushta për zhvillimin e sportit edhe besoj që jemi në rrugën shumë të mirë. Tash është bërë edhe kategorizimi i sportit, ku këtë gjitha federatë do të përfitojnë nga këtë kategorizim, edhe besoj që në të ardhmen të rritë edhe ma shumë vlera e pikëve të kategorizimit, edhe sepse sa ma shumë që federatat tjenë të forta, atëherë edhe Komiteti Olimpik është edhe ma i fort. Ky është qëllimi jem si president, që sa ma shumë federatat t'i suportojna edhe t'i ndihmojna që të kenë budjet më stabil edhe më të mirë. Po, u paraqitëm me judo, u paraqitëm me skijim, a keni ndonjë përshtypje për ndonjë sport tjetër i cili ka shumë? Kemi sportet tjera, kemi karate, boksin, mundjen, kemi egzonin, cili është një darë shumë... Po, arë kemi në sport e luftarake, president. Po, sport e luftarake jemi shumë të mirë, e së në mësë femna. Su që vërtet për një shtetë i vogël me tri medalje të arta, është një sukses shumë i madhë, këtë e përmenë gjithë bota. Sepse ata e marrin, kur të dinë sa banori ka Kosova, nëse e merë në krasim me Kinën që ka 1 miliard e 500 apo sa banor, kështë që është dalim shumë i madhë. Është dalim shumë i madhë. Këtë të regonë si jemi talentë dhe kemi rëni shnosh. Edhe besoj që du të punojmë edhe ma shumë, si shtetë, që të kenë kushte më të mira rinja jonë që të mirët me spartë. Të largojmë nga rruga, të largojmë nga duhani, alkoholi
edhe gjërat që sjellin të armë të mirë. Pra, sa më shumë që investojmë në rinin ton, atëherë kemi një rini të shënosh, edhe një shtet më të mirë dhe më të shëndosh. Definitivisht, ne tri yje të flamurit i kemi mbushur me medalje, po presim që dhe tri yje tjera të flamurit, sa më shpejt të fitojmë sa më shumë medalje që të na njehë gjithë bota. Pa tjetër, nëse ecim në këtë ritëm që Kosova tash edhe sporti Kosova përgjithësi është duke ecur, besoj që do të kemi në Paris 2024 edhe më shumë rezultate, edhe më shumë edhe nga sportet tjera. Wow. Edhe nga judo, po edhe nga sportet tjera. Sepse dim që në Tokyo kemi qenë afër edhe me mundje, ka qenë gjithmonë shumë afër medalje, ka qenë 7 në botë. Mandej mos themi edhe Akili e të tjerë Garus kanë qenë shumë afër medalje, mirë po sporti ka është i tillë. Mirë po na kanë lasë dru prej Majlindës, na po presim tashmë veç medalje dhe nuk kemi faj. Po është punu shumë, në judo është punu shumë. Trenerit Dirton Kuka ka punu shumë. Është i arzakonshëm. Dhe besoj që edhe trenerat tjerë kanë kuptuar tash se për marrjet e medalja do të më shkuë vetëm në atë mënyrë, të punohet në mënyrë shumë serioze, edhe besoj që garuset e gjudës punojnë çdo ditë edhe me orë tana. Nuk është atë me qenë një sportist edhe një sportist me edhe me norma olimpike, po edhe medalje olimpike. Pajtona, se vet normat olimpike të cilat i bojnë, këtë tregon që gjatë gjithë periudhës katërvjeçare kanë qenë aktive dhe kanë qenë me rezultate të mira. Vetëm pjesëmarrja në lojë olimpike, siç e pranojmë kanë në këtë rast, tregon se ka qenë një garuese mirë dhe për marrëdhënie të norma olimpike në skem. Na e ka ndonë me neve çka ka hjek Kiana. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë sajna. Definitivisht, po nuk dyshoj që shumë shpejt kam ju shpërblu edhe Kianës. Prezident Fajtbirit shumë, ndoshta nuk lodhëm shumë me qenë se edhe jeni ardhur të lodhur nga Pekini, kërë edhime diferencën e orëve që i kemi. Kemi edhe të lodhë, edhe si mësu me gjumë, ta shte nga ka përzirë gjumë, ndoshta edhe 2-3 ditë. Mësohë me dhe gjumë këtu. Falim dirit shumë e një, që ishtë të tjesë. Falim dirit shumë. Dute dhe shtë të knaci. Shumë falim dirit. Mi së doshë kemi një storit cilën e ka përgaditur kolegje unë Saronda Vraniqi, pas taj do të këthemi prapë në studio.